Kurse ju pare lëngëruar edhe pak më parë në lidhje me rëndësin e mbrojtjes së dhënave. Si në këndvështrimin e shtetit, ashtu edhe mbi ato që vetë kompanitë private duhet të bëjnë për të mbrojtur dhënat e tyre, dhënat që mbledhin nga konsumatorët, nga punonjësit dhe në shumë sektorë të tjerë. Nuk është vetëm një detyrim që duhet ta kenë vetë kompanitë, por është edhe në një farë mënyre i orientuar nga Bashkimi Evropian, sepse ne jemi rrugën tashmë në rrugën drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Po, Lidione, ne do të diskutojmë gjërësisht në pikë të çështje që sa po lançove me të ftuarin që kam pritur në studio, zoti Endrin Fidhe, CEO i Data Protection Officer Albania. Shumë kënaqësi t'ju kemi në studio. Mirëse, kënaqësia është e imja, është gjithmonë kënaqësi të flasësh për privatësinë dhe mbrojtjen e dënave, sidomos të në këtë periudhë. Po, edhe në periudhën që po jetojmë. E vlerësojnë sa duhet shqiptarët privatësinë dhe mbrojtjen e të dënave, nëse shohim të paktën rastet në qytet, nuk rezulton kështu, apo ankesat si numër në total tek komisioneri. Fatë keq, jo. Domethënë është konsideruar deri më tani si një e drejtë luksi, ndërkohë që nuk është e tillë, është një drejtë themelore. Garantohet nga Karta Europiane e Drejtave të Njeriut, garantohet si një drejtë themelore nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Ka dhe një ligj shumë specifik që është miratuar që në 2008 për mbrojtjen e dhënave personale. Treguesit dhe statistikat janë të tilla që arrim në këtë konkluzion fatkeqësisht që qytetarët shqiptarë nuk janë të ndërgjegjësuar sa duhet lidhur me rëndësinë që kanë të dhënat personale. Do doja të flisja pak më tepër për rëndësinë e dhënave personale. Çfarë janë dhënat personale? Është çdo informacion që na shoqëron që nga lindja deri në vdekjen e një individi. Pra të dhënat lindin me njeriun dhe vdesin me të. Pra na shoqëron gjatë gjithë jetës tonë. Na identifikojnë, na bëjnë të dallueshëm nga njëri tjetri. Do me thënë, formëzojnë qenjen tonë njeri. Këtë duhet ta kuptojnë shumë mirë qytetarët. Që me kalimin e viteve, kjo kartel ose kjo databazet dënave pasurohet, diversifikohet, sepse të dhënat në realitetin që po jetojmë jepen kudo, në çdo shërbim publik që duan të përfitojmë japin dhëna personale. Çdo shërbim nga biznesi japin dhëna personale. Në çdo sektor, shëndetësi, transport, banka, kudo. Pa diskutim. Dhe në fakt të flasësh për të dhënat personale dhe rëndësinë e mbrojtjes së tyre ka dalë më në pa përgjatë muajve të fundit kur institucionet që disponojnë të dhënat tona për t'i përpunuar, për t'na ofruar shërbime të ndryshme nuk arritën t'i mbrojnë. Përmes hakerimit, ne dim tashmë dhe madje në faqe të ndryshme me pak para mund të blesh të dhënat tona më personale që na identifikojnë. Të dhëna që në fakt në momentin që posedohen nga të tjerët mund na sjellin një sër rrezikesh për të cilat ende nuk është diskutuar më në detaje. Po ndërkohë, nëse kalojmë në nivel të bizneseve, kur institucionet shtetërore rezultuan të paafta për të mbrojtur të dhënat tona, po bizneset vetë i kanë dhënë rëndësi, kanë krijuar sisteme sigurie që të mos hakerohen, të ruajnë të dhënat e tyre. Ka një pjesë shumë të rëndësishme në fakt dhe të falenderoj për pyetjen. Kemi vënë re kote fundit që tema e ditës dhe me drejtë, sepse janë të dhënat personale që po dalin, po publikohen në faqe dhe në shteti shqiptar po përpiqet me mundësit që ka për ta minimizuar këtë problematikë, që unë mendoj do ketë pasoja afatgjata. Domethënë pasojat nuk ndihen tani, kanë për të ndier në vitet në vijim. Pasojat do jenë qoftë tek pjesa e vjedhjeve të identitetit, mund të jenë për shërbime marketingu që kanë filluar tashmë sepse kompanitë marketingut, jo, raste personale që na vijnë telefonata, domethënë janë të dhëna që kanë dalë nga burime të tilla. Historia ka filluar që me dhënat e patronazhistëve dhe ka vijuar më pas dhe me sulmet kibernetike, pra është një histori e gjatë. Por doja të fokusohesha pikërisht te biznesi, siç edhe ju e thatë, sepse është e rëndësishme që të kuptojmë në çfarë niveli është biznesi. Se okay, shteti shqiptar u vore që nuk ishte në nivelin e duhur të masave të sigurisë për të garantuar. Vetë përgatiten. Bizneset është një situatë do unë do ta bëja alarmante, duke qenë se e kuptoj shumë mirë rëndësinë e dhënave personale. Janë shumë pak biznese që kanë marrë masa dhe ato masa që kanë marrë nuk është se janë në nivelin plotësisht të mjaftueshëm. Nuk ofrojnë një mbrojtje maksimale. Kryesisht janë sistemi bankar që në djenin time ka masa të mira, sigurie, do thoja. Ka zëra në fakt, ndalemi pak të sistemi bankar, ka zëra se sulmet kibernetike mund të kenë prekur edhe këtë sistem në Shqipëri, apo nuk do nxitohesh atë dilja në këtë konkluzion, mua nuk më rezulton ashtu.
do ishte shumë e rëndë pastaj, pasoja do ishin të prekshme dhe do ndikonin në xhepin e çdo shqiptari. Por nuk besoj që është kjo situatë. Pra ky është një model që tregon se ja ka dalë, pra më mirë se sa institucionet. E vërtet. Do thoja që biznesi është avantgard sepse biznesi ka dhe aftësitë financiare për ta bërë. Por konstatoj që në 80% të rasteve biznesi nuk është gati. Pra pjesa më e madhe sërish dhe bizneset e rëndësishme në Shqipëri dhe për më tepër unë do thosha që ta konkretizoj situatën. Mund t'i referoheni fare mirë faqes së Komisionerit për Drejtën e Informimit dhe Mbrojtjes së Dënave, rekomandimet dhe vendimet që ka dhënë ndër vite. Aty konstatohen gjitha problematikat që ka biznesi sot. Dhe aty rezulton që dhe kompanitë të mëdha në fushën e telekomunikacionit janë konstatuar me problematika sa i përket privatësisë. Është problemi te njohuritë e kompanive të munguara apo janë dieni që ka një mungesë sensibilizimi që vjen nga lart poshtë. Pra, që nga bordet drejtuese, që nga titullarët e bizneseve, nuk e kuptojnë rëndësinë. Unë këtë dua të them sot. Rëndësia e dhënave personale është shumë e madhe. Më duhet të ta konkretizoj këtë një shprehje që qarkullon në rrethin e ekspertëve është datas are the new currency. Pra, dhe kjo është shumë domethënë e sartë. Të dhënat janë moneda e re. Sot çdo gjë bëhet me dhëna personale. Sot tregjet ndikohen nga dhënat personale. Ka një diskutim shumë të madh në nivel botror me miratimin e GDPR-it, siç e dini, rregulloria e përgjithshme europiane e mbrojtjes së dhënave. I është imponuar gjithë botës, i ka imponuar standarde shumë të forta për sa i përket privatësisë. Kompanive të mëdha që ne po rishikojmë edhe ligjin e miratuar që në 2008 ka një draft tashmë në faqen e konsultimit. Drafti është konkretizuar, është hartuar me sa kam dieni sepse janë bërë publike, janë dhëna publike. Është konkretizuar dhe është finalizuar nga ekspert italian dhe austriak që kanë së bashku me zyrën e komisionerit. Kanë hartuar një ligj që unë do thosha është shumë i mirë dhe është në përputhje me GDPR-in dhe do i bëja një thirrje institucioneve, Ministrisë Drejtësisë, që ta nxisin ta shtyjnë sa më shpejt të ligj të miratohet. Është shumë mirë për të edukuar biznesin dhe për të ecur përpara. Dua të ndalem edhe pak tek pjesa e biznesit. Cedimi kryesor është që nuk investohet në burime njerëzore. Nuk investohet në teknologji. Vetëm tani kanë dhënë re disa... E konsiderojnë si shpenzim, jo si investim? E konsiderojnë si shpenzim të tepër të mbase për kohën, por investimi në sisteme, në mbrojtjen e dhënave nuk është kur i tepërt. Është emergjent. Është emergjente. Duhet të investojnë tek personeli kualifikuar. Dhe ky është një problem më vete, sepse në Shqipëri... Supozojmë për moment që kompanitë kanë dëshirën për të investuar në mbrojtjen e dhënave, por ka burime njerëzore të mjaftueshme vendi ynë për të përgjigjur kësaj kërkese që mendojmë se është në rritje. Kjo është një problematik më vete. Nuk ka ekspert të mirë field për mbrojtjen e dhënave personale. Për shembull, unë jam një nga të paktët, domethënë që janë trajnuar nga projektet e Bashkimit Evropian. Nuk ka fatkeqësisht dhe do duhet të punohet shumë në këtë fushë. Prandaj kjo ka qenë dhe nevoja që ne kemi hyrë në treg. DPO Albania është krijuar për këtë qëllim, për të ardhur në ndihmë biznesit, institucioneve publike dhe organizatave që janë kontrollusit më të mëdhenj në Shqipëri. Ne ofrojmë shërbime që nga konsulenca, hartimi akteve të brendshme regulatore, që është shumë e rëndësishëm, trajnime për stafet e bizneseve që nga niveli më i ulët, që akseson dhëna personale deri në nivelin drejtues, sepse nivelet e aksesit janë të ndryshme. A diskutojmë? Ofrojmë audite, të shikojmë se ku jemi. Këto janë shërbimet inovatore që ne ofrojmë dhe ju bëjmë thirrje të gjitha bizneseve që janë të interesuara që të na kontaktojnë. Sepse shumë shpejt do të jetë detyrim ligjor. Së shpejti është detyrim ligjor, por është në formën e udhëzimeve, domethënë pasja e një data protection officer të detyrohet është parashikuar në udhëzimin 47 komisionerit. Nuk është shumë e ditur për biznesin, por ja ku është rasti ta themi këtë gjë. Dhe ata që na dëgjojnë duhet marrin masat. Auditi është i rëndësishëm, është detyrim ligjor, pavarësisht se janë detyrime ligjore. Duhet në fakt edhe një sensibilizim nga biznesi, po dhe një shtytje nga institucioni komisioneri. Sensibilizim edhe masa në fakt në nivel institucional, në momentin që je në shkelje të ligjit, apo në mos respektim të ti, sigurisht që do duhet të ishte proceduar ndryshe. Pa tjener, duhet një reagim i institucional, reagim nga anë e biznesit, duhet një ndërveprim i gjithë faktorve. Nuk do preferoja personalisht që biznesi shqiptar të cedonte te kjo pjesë. Spitalet tona të cedonin të pjesa e privatësisë dhe dhëna sensitive, aty është çështja më problematike. Shumë më problematike. Bankat, sektori telekomunikacionit,
dhe shumë sektor tjerë, transporti. Pra që supozojt i kemë burimet njërzore. Resurset janë financiare, unë do t'i thosha të mos i kursejnë kur vjen puna dhe mbrojtje e dhënave personale, sepse është një investim që të kthehet mbrapsh, të kthehet në rritje prestigji, të kthehet në ruajtje të reputacionit në treg. Ne dim shumë mirë që një situatë e tillë do të sillte edhe shkatrimin e reputacionit kompanisë. Patjetër. E marrim më specifikisht, nëse një punonjësi që i ka depozituar të dhënat dhe një pjesë ndoshta mund të jenë sensitive për shkak të raporteve të vazhdueshme që mund të ketë marr, pra të jenë edhe në lidhje me shëndetin. Dhe prej aty është burimi ku dalin, publikohen. Ka penalitete për kompaninë? Rrezikon të mbri në procese gjyqësore dhe më pas tani, risku, të ketë një dëmshpërblim të majm për punonjësin që është prishur apo shkatruar jeta në një farë mënyrë. E kuptoj, risket që has kompania janë të shumta. Pra, cënohet nga rënja e reputacionit në treg, dy nga e drejta që ka çdo qytetar për të kërkuar kompensim dhe kësaj pjese duhet i mëshoj. Sot qytetarët nuk e dinë që e kanë këtë drejtë, që kanë drejtë, kërkojnë kompensim nga çdo kontrollues, institucion, kompani, që cënon të privatësinë e tyre ose ose nuk i ruan dhënat personale. Përveç të drejtave të tjera që janë drejta e aksesit dhe vijë. Janë dhe gjobat që dhe me ligjin aktual nuk janë të vogla, por me ndryshime që parashikon drafti i ri ligjor, që parafrohet me GDPR-in, parashikohen të jenë nga 4% të xhiros globale vjetore deri në 20 milion euro. Pra janë shumë të konsiderueshme. Dhe një gjobë e tillë do thotë një gjobë e tillë shumë probleme për i kompani. Mund të rrezikojë edhe falimentin. Po. Si funksionon në kompani të mëdha jashtë Shqipërisë, në vendet e Bashkimit Evropian specifikisht që ne edhe synojmë të parafrojmë legjislacionin edhe ti ndjekim në synimin për t'u antarësuar një ditë për t'u bërë pjesë e familjes së madhe europiane. Në kompani do duhet të kenë një ekip specialistësh, një staf, në përgjithësi si funksionon sektori i mbrojtjes së të dhënave personale. Atëherë, po i referohem çfarë ka ndodhur në Europë me miratimin e GDPR-it në maj të 2018-s, ka ndodhur një fenomen shumë interesant. Që në atë moment u kërkuan 75.000 data protection officer. Pra mendoni, pra tregu me miratimin e një rregullore që është e detyrueshme, legally binding, por nuk është vetëm për vendet e BE-s, është për vendet e treta, se kjo ka qenë një nga risitë e GDPR-it që i shtrin efektet dhe në vendet e treta. Nëse në këto vende kompanitë private ose institucionet përpunojnë dhënat të shtetasve të BE-s, pra janë të rrezikuar edhe nga GDPR. Edhe kompanitë kineze detyruan të zbatojnë rregullat ato që punonin ose kishin aktivitet në Bashkimin Evropian. Po. Me krijimin e kësaj armate DPO-sh, që akoma ka kërkesë shumë të madhe në Bashkimin Evropian. Pra kanë kriju stafe të trajnuar, data protection officer, kanë investuar në teknologji dhe investimet prekin miliarda euro. Një kampion që do thosha unë në këtë fushë është Britania e Madhe. Me daljen nga Brexit, me daljen nga Bashkimi Evropian, u detyrua që t'i kushtonte më tepër vëmendje se ç'i kushtonin vetë vendet e Bashkimit Evropian. Edhe Britania u konsiderua si Shqipëria, kam përshtypjen. Sepse ishte rrezikuar nga sanksionet e mëdha që rrezikonte biznesi i Britanisë së Madhe, i cili operonte në Bashkimin Evropian. Dhe ka investuar shumë te kjo pjesë dhe po investon. E njëjta gjë dhe duhet ndodhe me Shqipërinë. Si vend i tretë, duhet të jemi gati, domethënë biznesi shqiptar, institucionet shqiptare duhet të jenë gati me standardet e ruajtjes së dhënave në Bashkimin Evropian. Sot nuk mund të hysh në një marrëdhënie me një kompani evropiane, shumë biznese duhet ta dinë këtë, pa pasur një nivel të mbrojtjes së dhënave personale, një standard caktuar. Momentin që DPO Albania ofron asistencë për një kompani, pra caktoni persona të qoftë përkohshëm, qoftë prerëshëm, automatikisht quhet që kompania shqiptare ka të drejtën për të bashkëpunuar me një kompani evropiane sepse tashmë ka një oficer? Jo, kjo nuk është automatikisht, pra janë një sër masash që duhen marr. Pra, para praktikisht hapi i parë. Hapi i parë është që duhet të kontraktohet, po themi, DPO Albania për të outsourcer një data protection officer, i cili do filloj të hartoj aktet e brendshme regulatore, që do jenë të detyrueshme për gjithë punonjësit, për gjithë hallkat, për gjithë proceset përpunuese që ka një biznes, që ndryshojnë nga biznesi në biznes. Dhe patjetër që këto janë standarde që duhen arritur dhe auditet që duhen bërë. Dhe në të tilla raste një biznes evropian e ka më të lehtë për t'u afruar dhe për të kryer një aktivitet ose një bashkëpunim me një kompani shqiptare. Në dijenin tuaj janë në një situatë më të mirë bizneset në rajon, në Ballkanin Perëndimor?
Në djenin time, do thosha që është aty, nuk është se ka një diferencë të madhe. Vendet e Ballkanit janë pak shumë njësoj si nivel. Thash, kërkohen investime të konsiderueshme, por dua ta theksoj edhe këtë. Asnjëherë këto investime nuk te i kalojnë dëmin që mund të vinte në rast të një gjobe, në rast të ankesave të qytetarëve ose reputacionin që e tham që. Ju keni qenë për shumë vite edhe si specialist pranë komisionerit për të mbrojtjen e informimit edhe të dhënave personale, për të drejtën e informimit dhe dhënave personale. Janë dy të drejta shumë të rëndësishme në një institucion që her pas here në fakt edhe gjejnë përplasje. Në nivel institucional, her pas here theksohet që duke mbrojtur të dhënat personale nuk japin as informacione që janë bazike, publike dhe shumë të rëndësishme për qytetarët. A mendoni se do duhet të kemi dy institucione të tilla të pavarura, dy komisioner, pra këto dy të drejta të rëndësishme për t'i dhënë ndoshta edhe peshën e vetë që ka mbrojtja të dhënave personale, të jenë ndarë, të ndahen? Jo, nuk besoj që është kjo një zgjidhje, sepse duhet i referohemi dhe standardeve të Bashkimit Evropian. Në vendet e Europës, është një institucion që i mban këto, sepse është më mirë që këtë balancë ta bëjë një institucion i vetëm. Do shkonim drejt për plasjeve dhe interpretimeve ligjore nëse do ishin dy institucionet të ndryshme, do ishte situata më e vështirë. I ka kapacitetet e mjaftueshme kjo institucion për timbuluar si ç'duhet këto dy të drejta të rëndësishme? Tashi, po jap opinionin tim si eksperti jashtë, duke qenë se s'jam edhe e keni njohur nga brënda, e keni njohur dhe nga brënda, e dini sa staf ka, kapacitetet janë, duhet mbështetje. Duhet mbështetje më e madhe nga institucionet më të larta. Për të rikthyer zotin Fide tek kompanitë, çfarë quhet shkelje për një kompani dhe rrezik për gjob? Pra gjithmonë në shkeljet janë nga më të thjeshta deri te më të komplikuarat. Shkelje është nëse kryet marketing pa pëlqim. Pra një kompani që është haset më rëndomë si shkelje. Të gjithë kemi telefonata deri sigurohen numrat telefoni nga databaza të palishme dhe telefonojnë që jemi fitues automatikisht e tjera të tjera. Po, reklama të ndryshme siç na vin telefonat reklama dyshekësh nga më të çuditshme. Edhe në postën elektronike që në fakt nuk e kemi dhënë dhe autorizuar një kërkesë të tillë në proces të tillë. Kjo shkelje më e thjeshtë që mund të ndodhë. Shkeljet tjera janë që nuk garantohen të drejtat e subjekteve të dhënave. Pra unë mund të jem klient në një bank ose në një institucion tjetër, kërkoj të më vjen dispozicion dokumentat e mia, ka pas raste që nuk sigurohen, nuk respektohen këto drejta. Ose detyrimet që kanë për t'i garantuar të drejtën e informimit, për do duhet të informohen qytetarët nëpërmjet faqeve web që kanë kompanitë. Doja t'ju pyesja, her pas here është dhe problemi i qytetarëve, kur shkojmë blejmë me një biznes të caktuar, ndoshta firmosim atë garantinë dhe asnjëherë nuk e lexojmë. Nuk e shohim që aty mund të jetë shkruar që ne autorizojmë përdorimin e të dhënave edhe nga të tretë, nga bizneset të tjera, që mund t'ja kalojnë. Që është e lidhur, pa, është një faj i dyanshëm, do thoja, edhe qytetarët nuk janë të sensibilizuar mbi rëndësinë e dhënave dhe japin pëlqimin pa kriter, pa e ditur se çfarë por nënshkruajnë. Një problem që asë të rëndomë është edhe shkarkimi aplikacioneve të ndryshme në telefon, që e bëjmë gjithë këtë. Gjithë klikojnë, paletëzuar privacy policy, politikat e privatsisë, që ndërkohë javim akses të aksesojnë fotot, kontaktet. Të gjitha të dhënat që kemi në telefon. Dhe kjo është shumë rëndë. Është pra këthemi prap të aspekti informimit. Jo vetëm bizneset duhet të informuara, por gjithashtu edhe çdo individ, sepse në momentin që një kompani i shfrytëzon të dhënat, është individi që fillimisht ka neglizhuar pak, ka mbështetje. Po janë të lidhura, do thosha unë, edhe biznesi, duke një biznes që është shumë i përgatitur për mbrojtjen e dhënave, shumë i ndërgjegjësuar, mund ta përhap këtë kulturën e ruajtjes së privatësisë nëpërmjet shërbimeve që ofron, duke i ndërgjegjësuar dhe klientëve. Më thënë, unë do thoja që ata që i kanë kapacitetet për ta bërë këtë gjë, që janë bizneset dhe institucionet, duhet të luajnë një rol sa më drejtues. Ta bëjnë tani ti para pra të përhapin kulturën e privatësisë. Jemi shumë brapa, do thosha, në Bashkimin Evropian. Qytetarët e BE-s janë shumë të ndërgjegjësuar. Sot në gjykatat evropiane ka gjyqje pafund për cenim privatësie. Ndërkohë në Shqipëri raste shumë të rralla, madje vetëm para pak kohësh një aktivist i shoqërisë civile ju drejtua gjykatës për shkak se u përdor politikisht, pra nga një subjekt politik, fotoja e të birit kur e kishte në rrjetin e tij social, pra nuk ishte autorizuar që të merre dhe përdorej. Për sa të tilla ka dhe në fakt qytetarët në mungesë të informacionit
të kësaj të drejte që e garanton ligji, sipas edhe standardeve ndërkombëtare, mund t'i drejtojnë gjykatës dhe të marrin dëm shpërblim. Po ka duhet janë raste shumë të pakta, siç e thatë edhe ju dhe unë do t'i nxisja, do t'i bëja një thirrje gjithë qytetarëve shqiptar të bëhen më të ndërgjegjshëm, të ndjekin të drejtën e tyre, të kërkojnë respektimin e saj. Duke qenë më të ndërgjegjshëm, i bëjmë edhe institucionet më të ndërgjegjshme, edhe bizneset më të ndërgjegjshme. Sepse janë të lidhura, janë në mënyrë pasgjithshmërisht të lidhura me njëra tjetrën. Ne bile një nga shërbimet që ofrojmë edhe është edhe asistenca për qytetarët që ndjejnë veten të cënuar në privatësinë e tyre. Pra mund drejtohen pra i asistojmë qoftë administrativisht, qoftë edhe në rrugë gjyqësore. Është edhe një. Ka mbështypjen problem mund të jetë data ose shorti në gjykatë derisa di radha, sepse radha është edhe vonë. Duke parë situatën dhe ngarkesën që kanë gjykatat sot, do ketë vonesa dhe vështirësi pas. Si shikoni të ardhmen e tregut shqiptar? Me gjithë këto probleme që ne diskutuam deri tani. Unë mendoj ose prirem ta shoh dritën në fund të tunelit. Por larg. Jo shumë të largët. Dhe inshallah nuk është tren. Jo shumë të largët, sepse fatmirësisht e kemi kusht nga Bashkimi Evropian. Një nga kushtet kryesore që është sot dhe po negociohet, dhe është kusht që duhet, është për afrimi legislacionit. Dhe duke pretenduar të jemi në familjen Evropiane, do jemi të detyruar të arrim ato standarde. Por unë do thosha që momenti është tani. Time is now. Privatësia ka pasoja, shkelja e dënave ka pasoja. Nuk mund të presim proceset e integrimit, po duhet jemi të përgatitur dhe për atë ditë. Shpesher ka të reguar që e më shpejt se duhet ta pri këtë proces, duhet ta para pri këtë proces. I ka të gjitha mundësit, financiare, mungon vetëm vullneti. Ajo që edhe trajnimet në base. Dhe trajnimet e stafit pa tjetër janë shumë të rëndësishme. Cedimi mund të vijë nga një punonjës nga që mund të konsiderohet më fani dhe më i parëndësishmi në një kompani, pa i mund të jetë më kryesori kur vjen puna te rrjedhja e dhënave personale, te data breach-i. Po, se që ndodhi dhe me në nivel institucional, nga drejtoria e tatimeve, po, në momentin e parë. Ja, është një proces zinxhir. Hallkat janë shumë të lidhura. Në qoftë se një hallk cedon, bie komplet sistemi. Kështu që sigurisht në thirrje për bizneset, për t'i dhënë një kompani shumë e madhe, është një rast që ka ndodhur jo më larg se 2 ditë përpara, Toyota, kompania e madhe automobilizmit, kishte haruar një dritare, port. Një port hapur dhe i kishin rrjedhur të dhënat e 300.000 klientëve. Në rast të tilla nuk ishte updateuar, nuk ishin marrë masat e sigurisë. Në rast të tilla e pson vet kompania Toyota, pavarësisht se ka pasur një sul. Patjetër. Po është edhe një detyrim që duhet ta raportojnë data bridging kompanitë. Në momentin që hasin një problematik, duhet ta raportojnë te institucioni përkatës. Që edhe kjo mungon. Dhe për ta përmbyllur, DPO Albania është e para, pra është pionere ose ambasadore. E para dhe e vetmja, po. E vetmja? Po për sa kohë është? Është një kompani e re, ka 3 muaj që është krijuar. Nxitur edhe nga zhvillimet e fundit. Nxitur edhe nga zhvillimet, por edhe nga risi dhe nga nevoja që ka tregu shqiptar për këtë shërbim. Ka dhe kam shtypjen do të ketë akoma më shumë në vim. DPO Albania është e para që është futur në këtë treg. Mendoni se do të ketë një ofrim të shërbimeve në nivelet që kompanitë shqiptare do ta kërkojnë në të ardhmen? Patjetër. Domethënë ne kemi ekspertët më të mirë të fushës. Jemi munduar të krijojmë një ekip shumë të përgatitur të kjo pjesë dhe mendoj që e kemi këtë kapacitet dhe jemi të gatshëm të ofrojmë shërbimet qoftë për të plotësuar nevojat dhe respektimin e legjislacionit shqiptar, po dhe më gjërë, GDPR-it, që siç e thash, i prek bizneset shqiptare që synojnë tregun evropian dhe kanë klientë shtetas të Bashkimit Evropian. Kështu që po, dhe kompanitë, në fakt, numri tyre po shtohet gjithnjë më shumë, kompanive që janë në procesin e eksportit, që kanë edhe kontrata të drejtë për drejta me, po, sepse kjo është me kompani të huaja. Të huajat që vinë tregun shqiptare, kanë këtë kulturë? Të huajat e kanë fjalën për ato të Bashkimit Evropian? Është për të theksuar kjo pjesë. Çdo kompani e huaj, sidomos kompanitë e Bashkimit Evropian, që të synojnë tregun shqiptar, gjëja e parë që kërkojnë kur vinë në Shqipëri është ku mund gjejmë një data protection officer. Dhe realisht, më ka rënë telefoni 2-3 ditë përpara një biznes grek që do të hyjë në tregun shqiptar. Kam 2-3 javë që kërkoj tha për një specialist për mbrojtjen e dhënave dhe nuk po e gjej.
Je në vendin e duhur, ishte përgjigjja. Pas kësaj kam përshtypjen se vërtet DPO Albania është e para, po do ndiqet nga shumë bizneset të tjera. Më duket do lulëzojnë këtë. Konkurenca do ishte tjetër dhe ne do t'i mbështesim. Do duke përhapur eksperiencën tonë. Faleminderit që ishit me ne në studio. Faleminderit juve.